Ramën në shkallët e stadiumit, mund të bëjmë? Është shumë e bukur, e kupton, që edhe kryeministri hynë merë pjesë në... Ashtu si që dhe shumë personalitetet të tjera në botës, e kupton, marrin pjesë në... Ndeshjet e ekipit. Në ndeshjet e ekipit, sepse aq më tepër që ai ka qenë sportist vetë, e kupton, e ka dëshirën për sportin, e ka brenda ndoshta më tepër se të tjerët. Duket se e ka një gjë tillë. Megjithatë, një koment fundit nga Bujar Kapeqiu me qytetarë i sqaruan pjesën e stuis mediatike, por në pak për aktualitetin e karikaturës, të do të qëndroni pak te aktualiteti politik. Një nga personazhet që ju themi e keni pasur prezant në veprat tuaja dhe në optikën tuaj ka qenë Arben Ametaj. Një protagonist par excellence i episodeve të çuditshme të kësaj qeverie. Kam bërë shumë karikatura me Arben Ametaj. Pikërisht. E kupton? Kam bërë dhe shumë karikatura, po e them kështu hap të domthon, ai e pëlqente shumë, e kupton? Kur me ato goditet e mia, me ato vendosit humoristike. Ato thesi me lek afër Arben Ametaj. Gjithmonë me lekët aty. Bile edhe për datëlindjen e tij porositi karikaturë. E kupton? Në kuptimin e ishte thesi me lekët karikatura që porositi. Si? Gjithmonë ku është Arben Ametaj, ishte edhe paraja. Në çdo karikaturë timen është paraja. Ishte simboli, e kupton apo jo, sepse ai kishte lidhjen direkte me këtë. Dhe si duket sot pozicioni i Ametajt? Është në kërkim, është në azil, po denoncon, ka tronditur qeverinë. Se si është më mirë e di ai? Jo, do të thonë të gjithën, do të thonë me këtë qendërmori që hiku, bukur gjithsesi do të thoshte që për të qenë i pafajshëm, ai pretendon që është i pafajshëm dhe nuk ka dorë në këto anomali financiare ose në korrupsion që quhet kjo fjalë, me gjithse unë kam pas thënë një herë, më kujtohet ka qenë një grumbull ministrash edhe e mbajnë mend për para kryeministrisë. Po diskutonin dhe në ato fillime të vitit, do të thonë nga vitet 93, 94, kishte filluar kjo fjala korrupsion, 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 se përpara i thëshin hajdutlik. E qartë. Korrupsion. Edhe në momentin unë hyj dhe po diskutoni, dëgjoni të vijtë mi, thash, a i dini ju thash se kush është kundër korrupsionit? A i që nuk ka mundësi për korrupsion. Në të vërtet është një veprim tepër i pështirë, tepër i keq, tepër... Do me thënë, njeriu kur bën një diçka të mirë, kur bën një diçka, një veprim të mirë, e kupton, njeriu ka një lloj entuziazmi, aq më tepër ne shqiptarët ta qarasim, e kupton, ta falenderojmë, e kupton, t'i bëjmë një dhuratë. Në këtë drejtim nuk ka asnjë gjë të keqe, por e keqja që ndron tek ajo që unë ta bëj këto, por përpara ti duhet të më japësh këtë. Ose ato përqindjet e famshme, do marrësh këtë, po kaq përqind kjo, kaq përqind kjo, edhe ka një herë, edhe këto kanë dalë dhe flagrante. Tani kanë arritë ke 100%, që s'ka nevojë për ty fare. Po, doli, ishte 20%, doli 100%. Kështu që kjo të regon që ka evolim të madhë. Me gjithë, një pytjet fundit kam. Sa ju ka ndimuar si stimul dhe si frymëzim, shpreha që han fruta dhe perime pas kurrizit të kryeministrit? Edhe kjo është një nga ato batutat e shumta humoristike, e kupton që ka kryeministri, që herë pas here i ka tepër të goditura, sepse arti i humorit është të godasësh, të stigmatizosh, të tallësh, dhe tallja kundrejt kundërshtarit, nga një herë me një batutë humoristike mund të marrësh një falim të tërë për gabimet që ka opozita, për shembull, ose kundërshtari, mjafton një goditje me humor e bën atë që të rrëzohet. Kështu që artin e humorit kryeministri ynë e përdor në mënyrë të jashtëzakonshme për jashtim rasteve kur fyen dhe kur denigron, që janë të papranueshme. Kështu që ajo që kanë ngrënë edhe atë unë e kam bërë karikaturë, e kam bërë karikaturë, por nuk e kam botuar, po e kam gati. Ata duke ngrënë mollë dhe dardha, do të thonë mbrapa.